nuk tregoj qoftë edhe në një moment vetëm që të mos ishte optimist, që të mos ishte njëri gazbor, që të mos e merte atë tragjedi ta kthente në komedi, me humor e me tjera. Dhe kënaqeshin të burgosurit edhe ata ordinerët me batutat e tij, kënaqeshin policët, megjithëse kishin marrë orientim që këtë ta mbanin të izoluar në maksimumin e vet, roje, domethënë vigjilente dhe navrima e asaj të ruanin që të mos shkruante, të mos nxirrte letra në burgu e tjera me radhë. Dhe aty letër që të shkruanje s'jepte njëri tek burgu. Stilo laps, as bësh fjalë, as për rezervë nuk bësh fjalë. Po gjithsesi ai ndërtoi marrëdhëniet e tilla edhe me të burgosurit, ai edhe në të tjerët, sa letër format A4 nuk ishim, por ai pinte duhani dhe në varakët, në një anë ish varaku, në ana tjetër ishte letër e bardhë, dhe kush e di sa letra, tëra orientimet që nxirrte për partinë, për udhëheqjen tjetër të saj që kishte lënë atje, orientime të ndryshme, se i duhesh vazhdimisht ta udhëhiqte partinë, mendime për gazetën Zëri i Popullit e tjera, ai në këto letrat me varak i shkruante dhe në mënyrë ilegale i nxirrte në burgu, ju dërgonte në atë burg Ramiz Alia, ishit njëkohësisht të gjithë në atë burg? Po, të 313. Fliste Fatostano me Ramiz Alin? Kishte rastisur në njërë të bënin bisedë, ose ke qënde ti ke rastisur? Patjetër që flistin. E para njerë kur dilim në Liri Dalje, ose kur dilim që merrim ushqimin, se ushqimin merresh te koridori atje, ose kur dilje për të shkuar në tualet, se një tualet ishte për gjithë burgu, gjithë kati, kishte vetëm një tualet. Vetëm një. Atje, po do vije me orar, atje, dhe ai ishte problemi më i madh ishte tualeti. Do më thënë atje, se kishe me orar, edhe të jepte leje, do më thënë gardiani burgut, që të shonte njëherë, do më thënë, atje jashtë radhe në tualetë, duhet ta zi një mik nga më të ngushtit, e duhet, do më thënë, që ta mba një mik për gjithë jetën. E tillë ishte, do më thënë, gjendja, edhe gjatë asaj kohe, ne komunikonim tek qelia e njëri tjetrit, atje tek dritarja, do më thënë, edhe komunikonin, edhe ai ka komunikuar edhe me Ramiz Alin e tjera. Unë e kam thënë diku për të treguar se çfarë niveli, domethënë, ishte në humor, edhe me çfarë sportiviteti e mori burgun e Berishës, burgun fashist të Berishës, si e përballoi Fatosnano. E kam treguar edhe me një histori kështu atje që ishte, domethënë, origjinale kjo, e tregoj në ligjërat të drejtë, siç ka ndodhur, domethënë atje. Ishte një burgosur në burgun 313 që quhesh Sal. Sali, thoshin ati të gjithë. Ishte dënuar Sala 13 herë. Do më thënë, kishte hyrë e dalë në burg 13 herë. Edhe gjatë kohës që ishim ne, doli nga burgu ai, se e kishë mbushur dënimin, edhe së ndenja 20 ditë, pas 20 ditë e herdi prapë. Se bëri prapë një gjetë tjetër për të 14 herë aty në burg. Edhe ky Sala një ditë i vete Ramizit tek Ramiz Alis, tek dera e qelis atje, i trokete dera tek ajo porta e vogël atje që hapet, shikon ai çapo bën gardiani, domethënë, atje që të vështron gjatë gjithë ditës. Edhe atje Sala se bente rolin e pastrusit, pastronte korridorin ky Sala aty në burg, edhe i thot o Ramiz, i tha Ramizi. Jo, tha, unë kam dëgjuar tha që ti je shumë i mençur, tha. Edhe thonë tha që burr më të mençur në Shqipëri se Ramiz Alia nuk ka. Këto gjëra i thosh Sala, e kuptoni juve, Sala i burgosur. Edhe tha Ramizi, çake, edhe kam një pyetje, tha, ose më mirë të më japësh tha një mend, tha. Na ty e dua këtë mendje, tha. I tha Ramizi. I tha, unë quhem Sal, tha. Me shëmbushur mendje, tha, duhet ta ndroj emrin, tha. Si bën ndrimi i emrit, atë heq emrin Sal, nuk e mbaj dot. Ramizi një sekondë, domethënë kështu ai tha, "Jo, tha, po të më dëgjosh mua, tha, mbaj emrin, tha. Mbaj, nuk e ke keq, tha, mbaj, tha. Sepse do ta ndroj ai që mendon ti, tha, për pak kohë emrin, tha, edhe ti e ke në rregull, tha, pastaj emrin. Kështu që po të më dëgjosh mua, mbaj, tha, se do ta ndroj ai që mendon ti, tha." Edhe ky është Sala qeshi se ju duk bukur, domethënë, përgjigja. Edhe vete
tek qelia e Fatos Nanos, që ishte por në të njëjtin kat, edhe atje tak, hap dritare në Fatosi, që kemër Sali, tha, ha? Folë, tha, se ke emër nga më të bukur, ti tha, Fatos Nanua. I tha, dëgjoj, tha, o shoku Fatos, tha. Kisha dëgjuar dhe Gjerami Zelia, jash i mençur, tha, po valle e provova vetë. Pse i tha, si e provove? Po i thash, tha, e kam emrin Sal, e duhet ta ndroj. Si bëhet? Dhe ai më tha që mbaje, se do ta ndroj ai që mendon ti. Fatosi qeshi dhe i thot, o Salta, Ramizi dha për të dhenë mend tjerëve, tha, esh asta, njesh eshta. Po kur herdi puna, tha, ti jep të mend vetes ti, tha, në cërrakun timi, dhe tha, herdi në burg, tha, këtu bashkë me ty e me mua, tha. Jo? Edhe e kam fjallë, do më thënë, në një situatë, aq të zymt, aq të trishtë, të tjera, Fatos Nanova ishte një njeri i të tilla gjerave, do më thënë që i kalonte gjërat në situata të mira. Kur rastisi që takoshe me Fatos Nanon, çfarë flisin në burg? Jo, këtu tek 313 ne kemi ndenjur pak, se pastaja aty ishte, do më thënë, ishin të paraburgosurit. Dhe pastaja unë kohën që kam shumë kujtime, do më thënë, të mira e të forta me te, një pjesë të mirë të tyre dhe i kam hedhur, madje edhe në shtyp, në numrat të ndryshëm gazetash, edhe kur jam intervistuar, por koha, do më thënë, që ne kemi patur më shumë kontakte me te dhe që e kam njohur mirë, dhe më ka njohur do mos do mirë, ishte burgu i Bençës. A ishte në qelin 5, unë isha në qelin 3. Edhe në burgun e Bençës, fakt siguria ka qenë jashtëzakonshme. Edhe këto figura, do më thënë të tilla, si Fatos Nano, apo këta që kishin një lloj potence, ish ministri i brendshëm, Ajredin Shyti, që ishte në burgun e Bençës, ose disa në ata që ishan antar të byros politike, shtërngoheshin shumë, ose unë që isha kryetari i Partisë Unitetit Kombëtar, ishim me emër atëherë ne, po aq më shumë që isha armiki i Berishës, se i kisha thënë vrasës atia unë edhe, domethënë, mbaheshim shumë të shtërnguar. Edhe përjedhoj nuk bënje dot gjap. U a thash unë juve, një letër nuk e nxjerrim dot. Ishte jashtëzakonisht e vështirë të nxjerrje një orientim, të nxjerrje, domethënë, një qoftë edhe për familjen dy fjalë që si jeni e tjera me radhë. Pra duhet të manovrojnë shumë, duhet zinje shumë miq, gardian aty të burgut që mund ta kryenin këtë rol, ose duhet zinje pas ata që ushtronin kontroll me qëllim që kur na vinin familjarët, u a jeprim i fusin në vendet sigurt.